Pas dy javësh në shkollën Mustafa Bakia ka filluar mësime. Nxënësit e kësaj shkolle ka nisur vitin e ri shkollor pas një vendimi unanim që morën nga këshilli mësimdhënësve për ndërprerjen e grevës. Në shkollën tonë vjen mësimi pothuajse 1000 nxënës, janë diku 36 paralele të klasave 1 deri në 5 dhe paralele të parashkollor djem 3. Në këtë rast të gjitha mësuesit dhe mësimdhënësit klasore dhe parafilluar kanë filluar dhe lëndor me rregull mësimi shkollor. Këtë vendim e kanë mirëpritur prindërit, të cilët thonë se fëmijët kanë humbur shumë. Si një prind, jam falenderosh për shkollën Mustafa Bakia, si një nën jam e gëzuar shumë për fëmijën tim, të ketë në shkollë sukses, gjëtë e mirë në jetë, ju re gjithat e mirë. Nga 28 shkolla sa janë lidhësej në Gjakov, edhe 5 të tjera janë tërhequr nga greve arsimit e organizuar nga Zbashko. Drejturisha drejturisë arsimit në këtë komunë thot për atë vend se ndaj mësimdhënësve nuk është bërë ndonjë kërkesë për ndërprerje ose vazhdim të grevës. Tje ka fillu shkolla Kalmend Rizvanolli, shkollë fillore, kurse sot kanë fillu procesin mësimor shkolla Mustafa Bakia, shkollë fillore, shkolla fillore mesme ullët Emin Durako, cikli ullët, shkolla fillore mesme ullët Femia Gani Pashto, cikli ullët, shkolla Ilmorina, shkolla mesme ullët, ka fillu pjesërisht, si dhe shkolla Fanoli në fshatin Dujak. Përveç Gjakovës, edhe në komuna si Prishtina, Podujeva e Kamenica, disa shkolla po mbajnë mësim pavarësisht vendimit të zbashkut.